Përshëndetje të nderuar teleshikues, mirë se erdhët në program. Sot ish kryeministri, do të thënë ish kryeministri sepse ka dorëzuar edhe zyrtarisht funksionet e tij si kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, është nisur drejt Hagës, atje ku është thirrur për të pyetur si dëshmitar, si i pandehur në fakt nga Gjykata Speciale që është ngritur për të hetuar krimet që përmban raporti i dikmartit i miratuar nga Asamblea Parlamentare e Këshillit të Evropës në 2011. Do të kemi rast të rikthehemi pak dhe për të parë se si funksionon kjo Gjykatë Speciale për krimet në Kosovë. Të gjithë i kanë shprehur solidaritetin. Vetë Kryeministri Ramush Haradinaj ka përmendur që ka pasur një mbështetje të gjerë. Sipas tij, nga Shqipëria ka munguar, tha, një mbështetje, një mesazh solidariteti nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Do të kemi rast të rikthehemi sepse zoti Rama ka bërë në fakt një mesazh në Twitter që ditën që doli njoftimi. Për të folur për këtë çështje, un kam kënaqësinë të kem sot në studio zotin Enver Bytyçin, i cili është ekspert i çështjeve rajonale. Zoti Bytyçin, mirë se erdhët në program. Nuk e keni për herë të parë na dy, po e kemi për herë të parë bashkë. Përpara se të flasim për këtë ngjarje, unë në datë 7 dhjetor, ky program në ditën e parë që ka filluar transmetimet e tij ka pasur, dhe këtë e them më shumë për teleshikuesit, ka pasur një kujdes në fakt që të ketë një vështrim jo vetëm shqiptar brenda Shqipërisë, por një vështrim shqiptar dhe rajonal, dhe jemi përpjekur ta mbajmë këtë sa kemi mundur gjatë këtij sezoni televiziv. Intervista e dytë në fakt e këtij programi ka qenë ajo me kryeministrin e Kosovës Ramush Haradinaj në datë 7 dhjetor. Dua të kujtoj për ju të nderuar teleshikues që në datë 7 dhjetor taksa 100% ndaj Serbisë ishte vetëm pak ditë që ishte vënë, ishte në datë 20 nëntor, dhe ushtria e Kosovës ende nuk ishte formuar, është kaluar ligji në parlament në datë 14 dhjetor. Pra ne kemi qenë një afër para se kjo të ndodhte. Unë juftoj zotin Bytyçin të shohim bashkërisht, bashkë me teleshikuesit, një ekstrakt të kësaj interviste që unë i kam marrë në atë kohë, sepse disa nga gjërat për cilat e kam pyetur dhe përgjigjet që ka dhënë zoti Haradinaj atë ditë gjën aktuale shumë sot. Për shembull, ajo ditë mbaj mend ka qenë një moment kur kryeministri, sepse u zhvendosëm ne për të vajtur në Prishtinë, po vononte për të ardhur, sepse kishte një telefonat nga sekretari i përgjithshëm i NATO-s, zoti Jens Stoltenberg, për të mos e ngritur, për të miratuar ligjin për ushtrinë, ose për ta vonuar, ose minimalisht sipas kryeministrit për t'i bërë prezent skepticizmin e disa prej vendeve anëtare të NATO-s, të aleancës. Kështu që do të kemi Sigurisht do të diskutojmë për këto gjëra, por ngjarjet që janë zhvilluar gjatë gjithë kësaj periudhe janë ngjarje thuajse identike të përsëritura. Janë një déjà vu, keni ndjesinë e déjà vus? Absolutisht po, janë një déjà vu dhe na mundson që ne të shohim përqasjen e asaj interviste me ngjarjet e sotme. Shumë faleminderit, nderuar teleshikues, atëherë në pjesën e parë do të ndjekim ekstraktin e intervistës që unë i kam marrë Ramush Haradinaj në datë 7 dhjetor dhe rikthehemi sërish për të bërë analizën me zotin Enver Bytyçin. Qëndroni me ne. Zoti kryeministër, data 6 dhe data 7 janë dy data ku ministrat e punëve të jashtme të Bashkimit Evropian lidhen dhe për fat të keq nuk e kanë në agjendën e tyre liberalizimin e vizave me Kosovën, që është i vetmi vend në fakt në Ballkan, në Europë, qytetarët udhtojnë me viza. Komisioneri Han para pak ditësh ju a tha këtë, si u ndjet? Ne kemi qenë në përpjekje të vazhdueshme, pra kemi bërë përpjekje që të hyjmë në agjendë të takimit. Ne nuk kemi rri me qenë në agjendë, vetëm nëse ndodh ndonjë befasita në ndërkohë ende është e mundur, pra që do të vendoset për diskutim edhe çështja jonë. Është pak situata e çuditshme, pra dhe dikun është gënyshe. Ato detyra që u dhanë Kosovës si palë kontraktuese për liberalizim, ne i përmbushëm. Ja thatë komisionerit Han që në fillim të këtij viti na thatë miratoni demarkacionin që t'ju japim vizat. Demarkacionin e miratuam, vizat. Jo vetëm kaq, ne kemi miratuar edhe një pako ligjore shumë të avancuar, që është vërtet një avancim i madh në rend të ligj. Edhe ishte tani shfundja në parlament, pra ne kemi kaluar. Jo, më falni që ju ndërpres zoti kryeministër, përmend demarkacionin duke pasur parasysh se çfarë përplasjesh politike dhe çfarë problemesh ajo marrëveshje shkaktoi. Si them drejtën, ishte një përplasje politike. Kjo është një humbje e madhe për qytetarët e Kosovës, pra që po vonohet liberalizimi. Po kjo është edhe një humbje edhe për BE-n, për institucionet e BE-s, pra një mungesë konsistence e tyre në agjendë. Pra kjo është një kontratë dy palëshe. Në këtë rast Kosova përmbushi
pjesën e vetë kontraktuale të kontratës, BE as po arrin me përmbush pranë kohë. Ata kanë shpjegimet e veta, e lidhin bukur shumë me procesin e zgjedhjeve parlamentare për parlamentin e BE-s që kanë zgjedhjeve të BE-s, edhe temat e ngritura në ndërkohë debatet e ngritura të brendshme në BE. Procesi i liberalizimit të vizave është një proces kontraktual. Janë palët kontraktuale. Pjesha e palës që përfaqësoj unë këtë rast e Kosovës është kry. Pjesha e palës tjetër ka vonesa. Tani ne s'kem para palën ndëshkim, si mujtë me ndëshku palën që nuk e kryen në kohë. Pra nuk i ka ato penaltit kontrata jonë. Ne edhe varemi nga BE-ja, pra nga vullneti i tyre. Ne nuk parashojmë veprime tjera që ta zonë të penaltive ndëshkimit. Ne besojmë shumë që në këto qeverit vendeve të BE-s është edhe interes i tyre sa ato humbin. Pra nuk i bojnë pjesë të ekonomisë 2 milion njerëz. Një treg. Zoti Kryeministër, do doja t'ju pyesja, a ka qeveria e Kosovës një bilans se sa është prekur biznesi në Kosovë nga vendosja e kësaj takse për taksën 100%? Kam bisedu me plot, kemi edhe një analizë nga ana jonë. Nuk është një dëm të quaj ashtu i pambulum. Pra është vetëm një çrregullim i momentit kur për një produkt të caktuar duhet rikontraktue pra nga një palë tjetër. Pra nuk ka dame biznesi i Kosovës. Mund të gjenë rrugë të tjera? I kanë gjetur. I kanë gjetur. Si ja. Ky është le të themi biznes patriotik? Ja, është rregullat biznesit. Tani një burim është ndërprej, gjendet burimi tjetër. Ekonomia i gjen rrugët e veta. A ka pasur çmimesh në treg, zoti kryeministër? Jo. Në disa shitore kam parasysh një intervistë të fundit, janë vërtetur disa rritje të lehta të çmimesh. Një intervistë që keni dhënë së fundit për Klan Kosova e keni pohuar ju vetë këtë gjë. Kam kërkuar që mos rriten çmimet, për si mos parandaluese pra me ju shpjegu që nuk ka kërkush bazë caktuar ligjore me rrit çmime. Ata çdo kush që rrit një çmim produktit e mban përgjegjësinë e vet, ai shitet ajo. Pastaj se ndonjë tjetër është më i lirë. Vendos tregu. Është më i lirë, po. Mirë, po kam kërkuar që mos të ngacmohet pra tregu me përfitime të çastit ose të momentit për shkak të ndonjë situate të caktuara. Zoti kryeministër, besoj jeni ndjenit një tweeti të ish sekretari i Asamblesë Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, zoti Vuk Jeremić, i cili pyet presidentin e tij, Vučić, nëse është takuar në datë 4 nëntor me presidentin Thaçi për të përcaktuar pikërisht për të vendosur pikërisht për taksën 100%. Jeni ndjenit këtij tweeti, keni një koment për të? Mendoj se takimet mes president dhe janë diçka e zakonshme, ata me siguri takohen. Unë s'kam një informat tillë dhe nuk muj me precizu, pra me konfirmu. Okej, kjo na sjell në pyetjen tjetër, si u vendos taksa 100%, ishte vendimi i tëri tërësisht autonom i qeverisë Kosovës, ju erdhi në një ide të tërthort nga presidenti, nga Ne kemi pas diskutimet në brendshme në vazhdimsi për mënyrën e kundërshtimit qeveri, koalicion që jem bashkë me kolegët e mi që qeverishin bashkë, pra me PDK-n, me zotin Vesheli, me Nish, me zotin Limaj, me Akërën, zotin Pacovi. Si ti kundërvijemi një agresivitetit madh, një agresionit madh të Serbisë në planin e brendshëm dhe të jashtëm. Në identifikim të veprimeve tona ka dominu pra mundësia vendosjes taksës tillë. Edhe si paralajmërim kemi vendosur një vetëm 10%. Datë 6 nëntor. Po kemi bërë paralajmërime publike, unë kam bërë një afër para marrjes vendimit 100%, kam bërë paralajmërim publik për mundësinë e vendosjes 100%, edhe medial. Serbia nuk ka hequr dorë nga çështja e vet, nga agresiviteti vet kundër Kosovës. Atëre në konsulta e shqipe për me shku në gradual me rrit nga 35 dhe 70 apo 100, ka pas edhe një propozim për 100% që i kam mbyllur. Që ka ardhur nga Endri Xhafo, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës. Ne diskutojmë me shifër, pra kjo ka qenë që opcionale. Pra ka ardhur nga Partia e Presidentit. Po, nga zoti Veseli. Megjithatë, ky nuk ka qenë një propozim i ri, unë e kisha propozuar këtë një afër fare dhe publikisht, pa që t'jemi korrekt kështu. Në Gjilan kam qenë në ngjarje publike dhe kam thënë në prezencë të media dhe u bë temë në mediat tona dhe në Serbi. Pra një javë përpara ne kemi paralajmëruar 100%. Duke qenë që ju sapo e konfirmoni, pra që ka ardhur nga propozimi për 100% për të shkuar në maksimum të atyre që parashikoni ju si masë, sepse taksa është politike, ju keni pohuar që taksa nuk është maksimumi.
Ka më shumë se 100%? Ka veprime tjera shtesh që mund ndodhin. Mund të ndodhin? Po. Për shembull? Kur të vinë. Po ka ende veprimet natyra tjera, pra pengeshat tjera që mund të vendosh, jo tarifore, pengeshat tjera. Dakor. Atëherë, duke qenë që propozimi për taksën 100% ka ardhur nga zoti Veseli, kryetari i Kuvendit, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, kjo hedh poshtë atë analizë që është bërë në shtypin e Kosovës se kjo ishte një kundërveprim, kjo mas ishte një kundërveprim politik që ju patët ndaj presidentit për takimet dhe bisedat që ai ka pasur me presidentin Vučić. Jo, ne kemi veprime, nuk bojmë veprime kundër presidentit, ne kemi bërë kundër agresionit Serbisë ndaj nesh. Pra është krejtësisht e gabuar me mendu dikush se kjo bëhet për këtë. Po, cila është analiza politike që bën ju si kryeministër për faktin që presidenti takohet me homologun e tij serb prej shumë kohësh dhe asgjë nuk ndryshon në qasjen e Serbisë ndaj Kosovës, jo vetëm nuk ndryshon, por shohim qasje më agresive dhe kam parasysh këtu kundërshtimin e fortë që është bërë antarësimit të Kosovës në UNESCO apo në antarësimit në Interpol. Tani presidenti ka zarë me obligu Serbinë në ndonjë qasje të caktuar ndaj nesh. Presidenti ka paraqit qëndrimet e Kosovës në këtë rast. Po Serbia realisht u bë e padëgjueshme, edhe ndaj BE-s, edhe ndaj Washingtonit, ndaj palëve tjera. Po nuk ka përmbush obligimet e marrëveshjeve parafrake, ka rrit shkallën e agresionit kundër Kosovës, rrezikon Kosovën në planin e brendshëm të jashtëm, pra ka kaluar në veprime vërtet të dënueshme, edhe kjo është arsyeja ne si kemi bërë këto veprime kundër dialogut, se ne jemi në tavolinë, po atëherë ne kemi marrë masa mbrojtëse për veten, pra ne kemi mbrojtë Kosovën, interesin tonë nacional nuk ka logjik, ju ndëgjuat postimin e me folet për Twitter të presidentit Trump, ai tha jam njeri tarifa, nëse dikush i sulmon të mira tona, kom dëshirë me me pagu. Ne jemi nda me Serbinë me luftë, kemi të vramë, dënum, të mungojnë, kemi plot probleme tjera, Serbia e merr tregun ton, edhe nuk na përfil, na rrezikon, pra do ta bëjmë nuk do të them që unë kam marrë inspirim këtë apo atë, ama dhe ne jemi në situatë ku duhet të ndërmarrim dhe veprime kemi marrë drejta. Shqiptarët ju mirë kuptojnë dhe ndoshta në mas të madhe ju përkrajnë pavarësisht analizave ekonomike që mund të nxjerrin një përfundim ekonomik në gjithë histori, por partnerët e huaj ju kuptojnë, kam parasysh përpara disa ditësh ishte një mbledhje e SEFTA-s në Kosovë që u bojkotua nga disa prantarëve të SEFTA-s. Kujtoj për teleshikuesit, është një marrëveshje e frymzuar nga Bashkimi Evropian për shkëmbime të lirë në rajonin e Ballkanit. Po, më mirë ndoshta ne u kthejt e që thatë, por qytetarët janë shumë të gëzuar për këtë vendim, sovran të vendit vet më në fund, po muj me i thonë jo. Po më të gëzuar janë ekonomistët edhe si farmarësit. Ata po fluturojnë për gëzimit, unë takoj prodhues, takoj supermarkets, takoj që kanë filluar me rrit vendet punës në Kosovë. Prodhimi ynë po plasohet më shumë, edhe plasimi në treg po ka më sukses të konsumatori. Tani kjo palë tjera si cefta e këto, që janë shumë rëndësi, por Kosova nuk mundet me qenë vetëm përshtatse. Ne s'mund të jetojmë vetëm për përshtatje. Ne jetojmë për vetë vetën në atë parë. Edhe Kosova s'mundet me u kthy vetëm në përshtatje, që këto agjenda tjera të kanë sukses e ne të shkatrohemi. Pra ne kemi qenë rrezik nga veprimet e Serbisë. Mbetemi pak tek negociatat, zoti kryeministër. Presidenti i Republikës së Shqipërisë Ilir Meta më konfirmoi, më pohoi se negociatat kanë qenë jo efektive. Kosovë-Serbi. Kosovë-Serbi. Keni ju një koment, jo për komentin e presidentit, por për negociatat në vetvete. Me respekt për presidentin Meta, ky është vlerësimi im. Pra, këto negociata nuk kanë dhënë efekte në vitet e fundit. Kanë dhënë në fakt kundër efekte. Kjo ka bërë nevojshme ngritjen e një grupi negociator? Po, kjo ka bërë nevojshme po them ashtu një shqyrtim të pozicioneve tona në të situatë. Pra, vetveti Kosova, duke ndërmarrë veprime shteshme, mbrojt veten, edhe me konsolidu veten, e konsolidon pozicionet vet edhe për dialog. Konsolidimi ton i kontribuon edhe një ekip pranit po e quaj ashtu delegacioni i Kosovës për bisedime. Nëse negociatat kanë qenë efektive, zoti kryeministër, deri më sot ka qenë për shkak të padëgjueshmërisë nga ana e Serbisë, për shkak të aftësisë
jo bindëse të presidentit Thaçi, për shkak të faktorëve europian, zonjës Mogherini, komisionit, cilat janë arsyet që nxirrni ju nga jo efektiviteti i negociatave? Tani mendoj që to 3-4 vitet e fundit, pra dinamikët kanë qenë jo ashtë favorshme për Kosovën, plot perspektiva, pra në plot drejtime. Sigurisht që Kosova duhet tashme u kthy ka vetvetja, me konsolidu veten, edhe si palë në tavolinë duhet jetë shumë më e konsoliduar. Pra është rrezik të shkohet jo i konsoliduar, edhe jo i ndërtuar mirë në materje. Për shembull qeveria që udhëheqi punon intervistë për marrëveshjen, pra gjithëpërfshirëse, punojmë pra në substancë, në materje, që mund të arrijmë një herë me Serbinë. Keni koment për mënyrën se si zonja Mogherini ka zhvilluar negociatat? Po mendoj që i ka dalë shumë prej kontrollit, dialogu, i ka dalë prej kontrollit, edhe mendoj që nga dëshira që më ju dhanë hapësirë palëve, për mu gjetë një zgjidhje, mendoj që i ka dalë prej kontrollit dialogu. I ka informuar ajo në dienin tuaj sa duhet vendet anëtare të Bashkimit Evropian? Kam informacione që... Nuk muj me komentu këtë se janë marrëdhëniet e tyre. Aja që më bën përshtypje mua është se Kosova ekziston që tri momentet duhet t'i kem parasysh për Kosovën. Një moment i rëndësishëm është vetë shpërblejja e Jugosllavisë së hershme. Një moment tjetër që s'mundesh me ikë askush është shpallja pavarësisë, 17 shkurti, 2008, dhe është vendimi i gjykatës ndërkombëtare, pra për legitimitetin e shpalljes pavarësisë. Çdo kthim prafa në këto vendime nuk ndihmon arritjen e marrëveshjes me Serbinë, por krijon konfuzion dhe mendoj që komisionari i lartë është dashur që ta mban në përfaqësuesja e po dashur ta mban në kornizë dialogun. Mund të ketë një hop më cilësor në dialog mbas zgjedhjes së komisionit të ri, kujtoj që në pranverë në vendet anëtare të Bashkimit Evropian ka zgjedhjet parlamentit, pastaj del komisioni i ri, pra mandati i këtij komisioni dhe komisioneres edhe tani edhe Mogherini përfundon. Komisionerja do të përfaqësuesja e lartë tanishme, po edhe tani institucionet e BE-s mendoj që mund të ndihmojnë pra në normalizimin e dialogut. Edhe në kaq kohë sa u kanë mbetur atyre në normalizimin e dialogut. A i ndruani ju në veri të Kosovës një skenar i Ukrainës? Jo. Krime? Jo. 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 A do t'ishit më i qetë, ju mbase jeni i qetë, po a do t'ishte ndoshta më udhës sikur atje të pozicionoheshin ushtarë amerikanë nga baza Ponstillit? Janë atje. Janë? Janë. Prezenca e Amerikës në Kosovë nuk është me pozicion të vendqëndrimit, po është me jurisdiksion. Me jurisdiksion. Jurisdiksioni amerikan është në çdo pllum të Kosovës. Si është situata në veri të Kosovës, në këndvështrimin e kryeministrit të Kosovës, jo të ne vëzhguesve apo të qytetarëve që mund të shkojmë dhe të shohim? E qetë, funksionale. Institucionet funksionojnë? E qetë, funksionale. Funksionon jeta, funksionon çdo gjë. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, ka thënë që disa vende anëtare të NATO-s janë skeptik. Ndërkohë kujtoj që ju jeni takuar me sekretarin Matis në Shtetet e Bashkuara, roli preponderant i fuqishëm i Shtetet Bashkuara në kuadër të NATO-s, Aleanca Verë Atlantike është shumë i rëndësishëm. A keni pasur dieni dhe më parë, përpara se të shprehej publikisht sekretari i përgjithshëm, që ka vende anëtare të NATO-s skeptik për krimin e ushtrisë Kosovës? Po, e kuptueshme. Ka edhe që s'na kanë njohur, janë vende anëtare të NATO-s, s'na kanë njohur fare politikisht. Po, e kuptueshme kjo, ajo është ky qendrim vjen për shkak të situatës multilaterale të NATO-s, ata janë disa anëtar, janë shumë. Pra është një pozicion multilateral i tyre, nga pikpamja multilaterale e tyre. E ky është një veprim sovran i një vendi, i cili nuk çenon asnjë normë NATO-s. Dësha disponimi politik i ndonjëherës nga qeveritë e NATO-s, është se si duhet sqaruar në proces, sidomos kur ne kërkojmë antarësim në NATO, dësha sa për të pasur ushtrin, kjo është një drejtë jona sovrane që veprojmë. Deklaratat publike do ta pengojnë procesin në datë 14 dhjetor apo do të jetë Ja, nuk lëndohet ky proces. Si puna e vendimit për taksën, pavarësisht se erdhe nga gjitha anët kërkesa për ta hequr atë, vendimi ishte sovran dhe humor. Nuk ka kërkesa mos u vështirë. Nuk ka kërkesa. Është siç ju shihni nëse lexoni mirë deklaratën e sekretarit. Thotë kjo do të ketë disa implikime, sepse ndonjë antar i NATO-s
Do ta shton për diskutim çështjen e partneritetit më tej. Vaj nuk ka ju shifni, nuk është një no. Ose we have to me pa çka bojmë pra matutje. Ju përmendet në fillim të bisedës së zotit kryeministër dëshirën e Kosovës për të qenë në NATO dhe thatë që më shpejt Kosova do të jetë anëtare e NATO se sa anëtare e Bashkimit Evropian. Çfarë ndodh me skrimin e ushtrisë të Kosovës? Ajo që ka ndodhur në Shqipërinë kur ka ushtri anëtarësohet në NATO. Domethënë të paraqisni një kërkesë zyrtare. Po e kuptosh. Kur? Nuk më me precizu kohën. Do të jemi në proces njerë për partneritet për paqe, shpeshaj pastaj matutje. Kjo pyes më një çështje ku ju jeni shprehur skeptik jo shumë kohë më parë gjatë takimit me prokurorin special Jack Smith që keni pritur në Kosovë. Jeni shprehur skeptik në Kosovë, keni deklaruar ju, dhomat e specializuara në Hagë kanë shkaktuar skepticizëm. Nuk e kam takuar, vetëm ministri i drejtësisë, pa s'kam pas takim. Mirë po krye prokuror, pra edhe ai më herë që nga Shvediman edhe kanë vizitu Kosovën. Edhe Kosova është një shtet që ka konsoliduar rendin dhe ligjin. E vërteta është që luftëtarët e lirisë, të UÇK-s, kanë qenë subjekti i drejtësisë ndërkombëtare në fillim si OKB, UNMIK, pastaj si Tribunal për Jugosllavi, si EULEX, për 10 vjet, pas gjykatave vendore, e tani kjo është e 4-ta apo e 5-ta herë kur pra trajtohet çështja e rolit të luftëtarëve të lirisë në luftë. Ka pra keq kuptime prej plot qytetarëve, prej plot njerëzve, pse duhet të ndodhë kështu kur ne ishim viktimë në luftë. Edhe megjithatë Kosova është palë serioze, do të përmbush gjitha obligimet ndaj nga pikpamja institucionale po flisni. Po. Nga pikpamja politike, mendoni se klasa politike në Kosovë është peng i aktakuzave? Kush dan me kon peng, ajo mbetet peng, gjithë jetën po. Zoti kryeministër, ju vetë keni fituar. Frika është pa pare. Kush e ban, vun shumë për isaj. Zoti kryeministër, ju keni fituar pafajësinë në Hagë, ju personalisht. Ndërkohë që ka raportime se drejtues të lartë Kosovës, do doja të kujtoja për teleshikuesit që jeni një katëshe e lartë drejtuese në Kosovë, ju, zëvendës kryeministri, Limaj, kryetari i Kuvendit Kadri Veseli, presidenti Hashim Thaçi, që jeni le të themi ish ushtarakët tashmë në politik. A i ndruani ju një pastrimi themi të politikës nga ish ushtarakët, jo ju vetë? Se ju keni fituar pafajësinë. Për të hapur një çështje duhen prova të reja. Pra ju ndoshta nuk do të jeni pjesë e aktakuzave së Gjykatës Speciale. Mendoj që UÇK është frym. Është frym, është bindje, nuk janë individet. Ju përjashtoni mundësinë që figura politike të Kosovës që kanë qenë në luftë, atëherë po ju pyes pa emrat përveçën, janë? Jo, shiqën, nuk pastrohet politika, se e edhe një individ, shiqën edhe të kalumën. Çdo herë kur vra Adem Jashari, heroi ynë legjendar. Vetëm sa arrit kauza e lirisë, kauza e UÇK-s. Sa herë që preket në luftën për liri, vetëm sa faktorizohen ata njerëz. Vetëm sa kthehet solidariteti, uniteti i UÇK-s. Është proces i ditun kjo, ka ndodhur me të gjitha deri sot. Politika pastrohet kur ka njerëz të rinj, fjallë që kanë vizione të mira, që marrin vesimin e qytetarëve dhe ecin përpara. Ty pyes brenda familjes për vllain tuaj Daut Haradinajt. I ndruani aktakuzave që mund të ndryhen për ta? Edhe unë, edhe Dauti, nuk ju kemi ndruar as atyne që kanë ardhur pe ajri, as pe toka, as pe kurrë, asnjëherë në rrugën tonë të lirisë. Domethënë politikisht, se ju po flisni për çështje morale, por unë po kërngul edhe një herë politikisht, Gjykata Speciale nuk do të ketë pasojë në Kosovë? Që ne çdo ndërhyrje që na bëhet, çfarë natyre qoftë në proces, ato janë ndërhyrje, e vërtet nëse ndodhin e kanë peshën e vet, po Kosova s'nalet. Kosova është më shumë se 1-2 prej neve. Ja, pra të nderuar teleshikues, ky pra ishte ekstrakti i intervistës që unë i kam marrë, ka qenë intervista e dytë në fillimet e transmetimit A2 CNN dhe të këtij programit i ftuarit. Intervista e parë pra ka qenë me presidentin e Republikës Ilir Meta dhe e dyta ka qenë kjo intervistë që sapo ndoqet një ekstrakt saj me kryeministrin e Kosovës Ramush Haradinaj,
ku u prekën pra të gjitha çështjet që ishin aktuale dhe që ngjajnë sot si një déjà vu, si një diçka e parë. Është interesante qëndrimi që kryeministri kishte që në datë 7 dhjetor të vitit kaluar për drejthijet e Gjykatës Speciale mbi klasën politike, qëndrimi që ai kishte për taksën, dhe në këtë intervistë sikurse ndoqët për herë të parë dhe pas insistimit ton, kryeministri shpreh atë qëndrim që më pas artikuloi në mënyrë më të prerë dhe më të fortë ndaj përfaqësueses politikën e jashtme dhe sigurinë përbashkët Komisionit Evropian Federica Mogherini për daljen nga kontrolli të procesit të negociatave, të procesit të dialogut me Serbinë. Ne do të kalojmë tani në një ndërprerje publicitare, do të rikthehemi menjëherë në studio për të vazhduar bisedën tonë me zotin Enver Bytyçin, specialist, ekspert i çështjeve rajonale. Qëndroni me ne, rikthehemi menjëherë pas pak. Rikthehemi sërish në studiot nderuar teleshikues pas kësaj ndërprerje, jemi tani më me zotin Bytyçi. Ishim bashkë në fillim sa për të njoftuar atë ekstrakt intervistës. A keni një koment shumë të përgjithshëm? Ju thatë që në fillim në fakt që situatat janë një déjà vu, një përsëritje. Ato çfarë ka ndodhur në Kosovë gjatë vitit të fundit ose më saktë edhe gjatë 2 viteve të fundit, janë ngjarje në fakt edhe të papërsëritshme, edhe një déjà vu në kuptimin se e njëjta situatë është përsërit në disa etapa, në disa shkallë, i njëjti presion, të njëjtat vendime janë diskutuar disa herë, por me një debat që ka tërheqë vëmendjen e opinionit publik dhe në fund të fundit sikur i ka ndarë palet politike në 2 kampe. Domethënë, po ti referohemi pak atë që pyesja se më kujtohet, presion Kosova pati për demarkacionin, dhe demarkacioni ishte ajo që Han i tha klasës politike kosovare, miratoni demarkacionin me marrën e ju japin vizat. Vizat sot që flasim ende nuk janë agjendë liberalizimi i vizave. Presion pati për heqjen e taksës. Pra, kur ne i morëm intervistë kryeministrit, taksa kishte vetëm pak ditë që ishte vënë. Dhe Han që vajti në Kosovë ishte ato ditë, ishte për t'i thënë, po përveç zotit Han, komisionerit Han, pastaj kjo puna e taksës u bë një gjë që domethënë deri dhe presidenti francez apo Angela Merkel në drejt për drejt kërkuan pezullimin të paktën të taksës për t'i dhënë mundësi dialogut. Domethënë ose ajo që më bën përshtypje, për shkak se këto janë gjitha çështje për të trajtuar, ajo që më bën përshtypje është se aso kohë pak kush, dhe nuk është se isha unë që e mendoja, po ishin shumë persona që mendonin se kryeministri nuk do të ishte i rrezikuar nga specialja, siç e quajnë në Kosovë gjykatën e ngritur për të hetuar mbi raportin e Dikmartit, sepse kishte marrë 2 herë pafajësi në Hagë dhe ndërkohë për të dalë tek kjo presioni apo paguan Ramush Haradinaj apo i pyes drejt për drejt haraçin e kokforcisë së tij, kokforcisë në thonjza, qëndrimit të tij për të mbajtur taksën pavarësisht presionit. Së pari nga intervistat që ndoqëm, unë dalloj disa dimensione, të thosha qoftë në pyetjet e shtruara, qoftë në përgjigjet e zotit Haradinaj, janë dimensione që atakojnë disa problematika, problematikën e liberalizimit vizave, problematikën e taksës, problematikën e formimit të ushtrisë, problematikën e rolit të Mogherinit në dialogun e Kosovës me Serbinë, por problematikën e Gjykatës Speciale të asaj çfarë po ndodh sot, dhe është për të thënë se duke dalë tek pyetja juaj tani në fund, është për të thënë se zoti Haradinaj ka qenë 2 herë në Gjykatën e Hagës, në vitin 2005 dhe në vitin 2011. Është hetuar dhe gjykuar atje në imtësi. Ka pasur dhe një ndalim në Francë, 4 muaj ndeti në Francë, ndeti 4 muaj derisa gjykata franceze i dha pafajësinë sepse gjykohej nëse do ekstradohej në Serbi apo jo, sepse urdhri për ndalim ishte nga Serbia nëpërmjet Interpolit natyrisht. Dhe kjo është edhe arsyeja pse Serbia lufton me mishë me shpirt që Kosova të mos pranohet në Interpol, sepse nesër të njëjtën gjë do të bëjë Kosova me shumë elementë të cilët njihen si kriminal lufte në Kosovë, por që janë të pandëshkuar, llogaritet spakut mbi 5.000 qytetarë serb, të cilët janë të kësaj kategorie. Por për të rikthyer atje zoti Haradinaj për mendimin tim dhe në analizën dhe në gjykimin tim, po vuan, nuk do të thoja kokforcin,
po vuan në qëndrimet e tij. Mund ta zëvendësoj me vendosmërinë, për të qenë më neutral. Po vuan edhe vendosmërinë e tij për të ruajtur sovranitetin e tij, por edhe sovranitetin e Kosovës nëpërmjet vendimeve të tij. Po mirë, një sekond, një parantezë. A mund të flitet për sovranizëm në Kosovë kur ne dimë që Kosova ishte, nuk po them dhurat, sepse do të ishte fyese dhe mohuese për të gjithë luftën dhe rezistencën që Kosova ka bërë ndër shekuj, po le themi ishte roli vendimtar ishte i NATO-s dhe ishte të bashkuar. Mos harrojmë i NATO-s që ndërhyri, po pavarësia ishte George W. Bush kur erdhi në konferencën për shtypjen e kryeministrit Berisha. Shumë saktë kjo. A mund të flitet për sovranizëm në Kosovë sot? Sovraniteti është një nocion për mua relativ. Diçka çfarë unë mund ta konsideroj sovrane, dikush tjetër nuk e konsideron si çështje sovrane. Në perceptimin e Haradinajt, vendimet e tij janë çështje të sovranitetit. Unë besoj që edhe në një pjesë të madhe të faktorit ndërkombëtar, vendimet e Haradinajt janë vlerësuar dhe janë gjykuar si çështje të normale, logjike të ushtrimit të sovranitetit në Kosovë. Të gjitha ata faktorë ndërkombëtar në Europë, në Shtetet Bashkuara dhe në vende të tjera, që kanë njohur Kosovën njëkohësisht dhe që e duan pavarësinë e Kosovës, integritetin e Kosovës, sovranitetin e Kosovës, e kanë përshëndet vendimin e Haradinajt. Ne kemi me 10 analistë dhe ekspertë të shumtë, amerikanë sidomos, të çështjeve të Ballkanit dhe të Kosovës, cilët janë shprehur hapur, madje ditët e fundit edhe Daniel Server para 3 ditësh shprehej në Prishtinë, gjatë një vizite që bënda aty, shprehej se largimi i Haradinajt nuk duhet të cënojë. Zoti Bytyçi, ty bëj një pyetje, se ju ndjek me shkrimet që bëni, edhe në rastin konkret po flisim për faktorin ndërkombëtar. Në rast se ka një gjë që faktori ndërkombëtar ishte deri diku unanim, ishte çështja e taksës. Po kemi çështje tjetër sensitive që zoti Haradinaj, që mos ta harrojmë ta themi dhe ta theksojmë, i ka qendruar fort është mosndryshimi i kufive. Dhe sipas informacioneve që unë kam, klasa politike shqiptare në Kosovë dhe në Shqipëri u spërdrodh, po e mas fjalën, u spërdrodh kur ky propozim erdhi, sepse propozimi është bërë në radh të parë nga sekretari për sigurinë kombëtare i presidentit Trump, zoti Bolton, dhe më pas nga zoti Palmer është përsëritur. Zoti Haradinaj ka qendruar fort dhe kësaj. Faktori ndërkombëtar, pra në analizën time të fakteve, të deklaratave, ka folur në një gjuhë kur ishte puna për taksën, po jo për ndryshimin e kufive. Absolutisht. A mundet, zonja Merkel për shembull ka qenë kundër ndryshimit. Francezët tani duket sikur janë më të lëkundur. Pra, a mund të thuhet që faktori ndërkombëtar është një zë, një fytyrë, një rast të Kosovës e problematika? Jo, asnjëherë s'ka qenë fakt, as mund të jetë, as mund ta pretendoj në zhvillimet e çdo lloj ngjarje që mund të analizohen, që kanë ndodhur në botë, jo më në Ballkan, nuk mund të marrësh qoftë edhe një rast të vetëm, mundet të afrohet qëndrimi në Afganistan, mundet të ketë sepse kishte një keqje shumë të madhe të unifikuar që ishte një unifikim dhe një harmonizim veprimesh më i madh në historinë e Europës dhe të Amerikës së Re, por në të gjitha rastet tjera asnjëherë s'ka patur një qëndrim të unifikuar të faktorit ndërkombëtar. Ka patur për shembull në bombardimet në Kosovë. Të i ke patur një kryeministër britanik që insistonte me ngulm për ndërhyrje toksore. Ka patur... Ndërkohë që ke pasur kryeministrat grek që i pengoi fluturimin e NATO-s. Por ke patur edhe një Lamberto Dini i cili i kërkonte Këshillit të NATO-s, ministrave të jashtëm të NATO-s, që të ndaloheshin bombardimet në kohën e Pashkëve. Pra, qëndrimet nuk kanë qenë qoftë edhe brenda, megjithatë ishte fat i madh që 19 vende anëtare të NATO-s sa ishin atëherë, ishin unanim spaku për të filluar bombardimet dhe nuk kishte asnjë veto. Kjo ishte edhe si mitis duhet përshëndetur në këtë rast. Por prapse qëndrimet ishin të fragmentarizuara dhe të jo unike në kuptimin e veprimit dhe ndërveprimit. Pra nuk mund edhe në rastin konkret të heqjes taksës. Unë jam i bindur që pjesa më e madhe e udhëheqësve botëror kanë qenë kundër. Kjo ka qenë imponim. Kundër heqjes apo kundër taksës? Kundër taksës. Është imponuar nga Beogradi, sepse interesi evropian dhe amerikan ishte që të vazhdonin bisedimet
për dialogu për normalizimin e marrëdhënieve midis Serbisë dhe Kosovës. Beogradi stopoi dialogun me pretekstin se është vendosur taksa dhe duke u përqendruar tek çështja e dialogut, ishin të detyruar të gjithë udhëheqësit evropian dhe ashtu edhe përfaqësuesit amerikan të përqendroheshin tek heqja e taksës dhe me sa duket e konsideruan më të lehtë t'i bëjnë presion Haradinajt që të heqë taksën se sa Vučić që të vazhdojë dialogun. Ka një gjë, Vučić vazhdon të jetë në Serbi presidenti i Serbisë, ndërkohë që Haradinaj nuk është më dhe gjasat janë që në... Sigurisht Haradinaj ishte shumë më lehtë që të goditej dhe goditja e erdhi në këtë formë. Domethënë që të thirrej në Gjykatën Speciale në Hagë. Po, për habin e të gjithë analistëve që mendoni që ka marrë dyer përfaqësi pikërisht nga Haga, por do të flasim pak edhe për Gjykatën Speciale, diferenca që ka gjykata, sepse Gjykata Speciale e Kosovës, e ngritën Kosovë është sipas jurisdiksionit të Kosovës, në bazë një amendamenti kushtetues të miratuar atje dhe një ligjit posaçëm dhe heton periudhën 92.000 nisur nga raporti i famshëm i Dik Martit, një më tepër për teleshikuesit besoj e mbani mend atë deputetin zviceran i cili në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës, ku dhe Shqipëria është pjesë, jemi antar të Këshillit të Evropës 195-ën, prezantoi një raport për ta shtyquajtur në shtëpi të verdh diku nga veriu i Shqipërisë ku ishin bërë trafik organesh nga ana e UÇK-s. Dhe në bazën e këtij raporti u ngrit pastaj edhe raporti i Dik Martit është i vitit 2011, saktësisht me 24 janar të vitit 2011, është miratuar në Këshillin e Evropës, në Asamblenë e Këshillit të Evropës, dhe ky raport përmban të dhëna sigurisht të pasakta në pjesën më të madhe të tyre, ka edhe çështje të cilat janë të diskutueshme dhe që meritojnë të hetohen, për shembull ndrimi i organeve është e pamundur, praktikisht të ndodhte, por gjithsesi në ai raport është pasqyrë e dosjes së prokurorit përgjithshëm të Serbisë prej 70.000 faqesh të grumbulluara, sigurisht më shumë se gjysma të sajuara, me qëllim që të denigrojnë luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Kjo është e provuar. Por mua më fal, më bën përshtypje vetëm një fakt se në atë kohë zoti Thaçi pati deklaruar, duke kundërshtuar raportin e Dik Martit, pati deklaruar se do të ngrente një padi kundër akuzave të tij. Zoti Thaçi ishte një nga ata ishte kryeminist. Jo vetëm ishte kryeminist dhe ishte i akuzuar, por ishte i akuzuari kryesor dhe të gjitha akuzat përqendroheshin pikërisht tek personaliteti i zotit Thaçi dhe jo te Haradinaj. Më leni t'ju bëj një pyetje duke marrë shkas nga atë çfarë kanë shkruar Albin Kurti, sepse është nga personat që ka folur më hapur dhe më qartë për këtë çështje. Albin Kurti ka thënë, ish kryeministrin e kemi parlamentuar disa herë, shumë herët. Sa më afër gjarprit, aq më rrezikuar jetë, është aludim për nofkën e zotit Thaçi gjatë luftës, po të mos kalonte demarkacioni i gabueshëm me malin e Zi, do të binte presidenti Thaçi. Presidenti Thaçi duhet të thras datën e saktuar të zgjedhjeve. Pra bën një aludim që është viktim e vendosmërisë së vet për të mbajtur taksën, por edhe e një loje politike. Në të vërtet me demarkacionin me malin e Zi, zoti Haradinaj ra në kurthin e zotit Thaçi. Kurthi u ngrit në mënyrë të tillë, zoti Haradinaj ishte kryeminist dhe duhej të binte dakord që të demarkacioni të miratohej, por po hezitonte. Zoti Thaçi bëri lojën që me presidentin e Malit Zi të nënshkruante një memorandum mirëkuptimi me të cilin gjoja mbas ratifikimit do të rishikohej çështja e kufirit, por që nuk kishte efekt, ishte një efekt nul, dhe zoti Haradinaj nuk e di besoj apo ishte në lidhje të ngushtë në atë kohë me Thaçin dhe u tërhoq nga qëndrimi i tij anti-demarkacion dhe e miratoi. E lëm demarkacionin, në rastin konkret, është viktim edhe lojës brendshme politike zoti Haradinaj apo jo? Është viktim e lojës brendshme politike, por një gjë unë dalloj diçka të veçantë. Sepse i lanë zotit Haradinaj vendosmërinë
përballë gjithë faktorit ndërkombëtar për taksën. U duk sikur kjo konsolidoi pozitën e tij të kryeministrit në sytë publikut në Kosovë dhe në një moment caktuar, kur askush nuk e priste, është ai që largohet. Kjo është fotoja që ka publikuar vetë sot në Instagram, në rrjetin social, makinën që e çon drejt aeroportit Adem Jasharit Prishtinës për ta nisur drejt Hagës. Dhe pra është viktim, thonë ju, dhe lojës politike. Është viktim e lojës politike, por unë besoj. Qeveria që do të dalë nga Kosova, nga zgjedhjet që do të mbahen në fillim shtatorit, që mendohet që pritet të mbahen, se nuk kemi ende një datë, është përfolur data 8, por nuk kemi një datë zyrtare. Do ta heqë taksën? Së pari më lejo të komentoj çështjen e të qenit viktim ose hero të Ramush Haradinajt. Për mua nuk është as viktim as hero. Dorëheqjen ai e dha në një moment shumë kritik. Dorëheqjen e dha sepse pikërisht se nuk e donte Thaçi dhe Kadri Veseli në këtë moment kritik dorëheqjen e Haradinajt. Dorëheqja e Haradinajt do të çonte në zgjedhjet menjëhershme të parakoshme. Zgjedhjet e menjëhershme të parakoshme më të painteresuarit aktualisht është PDK-ja. Është PDK-ja, ndërkohë që të gjithë tjerët për shkak kapitalit politik që ka Haradinaj? Për shkak të kapitalit politik që ka grumbulluar Haradinaj. Dhe shkurja në Hagë nuk e nuk e zbret nga kjo kuotë e kapitalit politik. Përkundazi, ndoshta këtu më duket sikur po dëgjoj Vučić në analizën e tij që tha kjo gjitha bëhet për kapital politik të Haradinaj. Kemi një fakt. Ai dha dorëheqjen për një arsye të caktuar dhe ajo ka logjik, sepse nuk doja të shkoja tha me kostumin e kryeministit, ka logjik dhe këtë veprim e ka bërë edhe herë tjetër. Në janar të vitit 2005, ai ishte kryeministër, u thirr në Hagë dhe dha dorëheqjen sepse nuk donte të shkonte me kostumin e kryeministit. Fakti është kjo, por realisht dhe ndërkohë Haradinaj përfiton nga dorëheqja e tij. Ai nuk mund të shkonte si kryeministër në Gjykatën Speciale, natyrisht. Dhe kjo është krejt okej. Por ata që e dërguan në Gjykatën Speciale duhet dinin që Haradinaj ka dhënë një herë dorëheqjen dhe si i tillë ai do ta jepte përsëri dorëheqjen. Nëse nuk do të bëheshin zgjedhjet parakoshme, Haradinaj do të ishte i dështuar. Por nëse Thaçi do të krijonte bashkë me Kadri Veselin dhe do të gjente aleat, do të gjenin aleat për të krijuar një mazhorancë të re ose një koalicion të ri. Nëse do të realizohej kjo, atëherë unë mendoj që Haradinaj do të dështonte. Nëse guxojmë të bëjmë një pronostik për zgjedhjet e parakoshme në Kosovë, këshini ju forcë fituese Akën? Jo. Partinë e Zotit Haradinaj? Unë nuk besoj që Zoti Haradinaj mund të jetë forcë fituese, por do të jetë një forcë vendimtare në kuptimin e krijimit të një koalicioni tjetër pas zgjedhjeve. Së dyti, forca e parë në zgjedhjet e kaluara ka dalë vetëvendosja mos. Forca e parë në zgjedhjet e kaluara ka dalë vetëvendosja me 25%, me 27%, me 25% LDK dhe me 23% PDK. Ndërkohë që tani PDK-ja jam shumë i sigurt që del në vendin e 4. Ndërsa LDK dhe vetëvendosja mund të ruajnë kotat që kanë patur. Mund të ruajnë. Qeverinë kush e bën se mund dalësh forcë e parë dhe nuk e jam. Nëse LDK dhe vetëvendosja do të bëjnë një koalicion para zgjedhor, është e sigurt që ata do të bëjnë dhe qeverinë. Atëherë pyetja që nuk i dha përgjigje, qeveria e re, nëse është ky konfigurimi që mund bëj qeverinë, do ta mbaj taksën apo do ta mbaj taksën? Do ta mbaj taksën. Nëse unë besoj, nëse vjen dhe bëhet kryeministër Albin Kurti, ai do të mbajë të njëjtat qëndrime si edhe Ramush Haradinaj. Faktori ndërkombëtar mund të luajë rol për zgjedhjen ose mos zgjedhjen e zotit Kurti kryeministër në Kosovë? Më lejoni të them se faktori ndërkombëtar, dëgjoni. Nëse vërtet Merkel me datën 7 korrik kur thirri në audiencë Ramush Haradinaj do t'i bënte një presion fort për të heqjen e taksës, unë nuk mendoj që zoti Haradinaj do të ishte aq i fuqishëm sa të refuzonte në mënyrë kategorike Merkelin për këtë. Unë mendoj që vënia e taksës, formimi i ushtrisë, është bërë me mbështetjen e ndërkombëtarëve, po pyetja është të cilëve ndërkombëtarë. Ky është çështja. Nëse formimi i ushtrisë u bë me mbështetjen e Matis, sekretarit të mbrojtjes amerikane, i cili u shkarp James me ceremoni në shtator. Por pasardhësi i Matis nuk e mbështeti
sa duhet këtë iniciativë, e përpasoj pati edhe problematika si ajo telefonata që për Stoltenbergu, sepse duhet ta kujtojmë për teleshikuesit, James Mattis u largua për shkak të probleme që kishte me presidentin Trump. Dhe përpasoj ju përmendet për shembull John Bolton. Jemi në minutat e fundit. Ju përmendet John Bolton për shembull, i cili ka përmendur mundësinë e korrigjimit kufive, ndryshimit kufive. Është ditën se John Bolton 2 ditë para se të shpalli pavarësia i ka bërë letër presidentit Bush nga pozitat e një diplomati shumë të lartë në OKB, ku i bën thirrje të mos lejohej shpalljen e pavarësisë Kosovës. Tani lobe të ndryshme të shumta ka edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, sidomos në Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe natyrisht që këto lobe janë të ligjshme, janë normale. E rëndësishme është që autoritetet e Kosovës nuk duhet të mbështeteshin te lobet që kërkojnë ndryshimin e kufive, për shembull zoti Thaçi. Dhe ne kemi parasysh se në të gjitha vizitat e tij zoti Thaçi shkoi në Amerikë dhe kërkoi ndihmën e Bolton. Pyetja e fundit, mos është kjo garancia zoti Thaçi që ai nuk do të përfundojë se zoti Haradinaj në dyert e Hagës? Mos zoti Thaçi ka dashur të blej, vetë thatë, e kujtuat, se nuk është se e shpikët ju, që ka qenë nga akuzuarit kryesor të raportit Dick Martin. Absolutisht. Dhe zoti Thaçi... Apo blen, është ajo pyetje që i bëre zotit Haradinaj në datë 7 dhjetor në atë pjesë që të shu. A është klasa politike e Kosovës peng e gjykatës speciale? Në momentin kur Dick Martin ngriti akuzat, kemi parasysh se ka shkuar në gjykatën e Hagës zëvendës kryeministri i Kosovës Fatmir Limaj. Dhe shumë njerëz në Kosovë besojnë që Fatmir Limaj e shiti zoti Thaçi me qëllim që të shpëtojë vetëm. Po, e kjo dihet dhe prandaj u prishën. Bashkë. Pra, loja politike brenda Kosovës nuk është e pastër, nuk është e sinqert, nuk është fair. Atëherë klasa politike e Kosovës, që është klasa e ushtarakëve, Limaj, Thaçi, Haradinaj, Veseli, dhe themi që janë peng të dosjeve që gjykata speciale mund të ketë për ta? Edhe zoti Thaçi qëndrimi për kufit në favor të Serbisë e ka pikërisht është peng i dosjeve dhe fatkeqësisht fijet e dosjeve ndodhen në Beograd. Dhe ai e di mirë se nëse mban qëndrime pro Beogradit, këto fije do t'i tërheqë Beogradi dhe zoti Thaçi do të jetë në paqe dhe në qetësi me veten e tij. Dhe konkluzoni është që Ramush Haradinaj nuk ka hezituar asnjëherë përballet me gjykatën e Hagës, ndërkohë që zoti Thaçi nuk është përballuar. Absolutisht. Zoti Bytyçin, unë ju falenderoj shumë, prandaj kishim nevojë për ju për të na ndriçuar me petkun dhe me kostumin e njohësit mirë të çështjeve të rajonit në një ditë si kjo e sotme, kur zoti Ramush Haradinaj është nisur drejt Hagës për herë të tretë. Shpresojmë që të kaloj me sukses. Dhe një detaj vetëm që e përmenda në fillim për të qenë ndershëm me veten dhe me teleshikuesit, zoti Haradinaj tha që nuk kam pasur një mesazh nga kryeministri i Shqipërisë. Kryeministri i Shqipërisë ka bërë një mesazh në Twitter, po pa i përmendur emrin, ku ka thënë këto ftesa në radhë nga Haga për protagonistët e UÇK-s janë një sfidë e re çdo njërit prej të thirrurve në vazhdim 20 vjeçare të betejës pas luftës për të provuar deri në fund pafajësinë e tyre. Por janë dhe një sfidë e papërfunduar kombëtare në anën e duhur të historisë. A mund të them vetëm diçka shkurt? Po. Nga të gjithë kryeministrat e Ballkanit dhe kryetarët e shteteve të Ballkanit, vetëm kryeministri i Serbisë, presidenti i Serbisë dhe zoti Rama nuk kanë bërë ndonjë prononcim direkt në favor dhe në mbështetje të Haradinajt. Nderuar teleshikues, ishim me Enver Bytyçin, specialist, ekspert i çështjeve rajonale. Unë ju falenderoj që na ndoqët sot. I ftuari ju kujtoj vjen sërish të njëjtën. Deri atëherë bashkë, mirupafshim.